A li pashte Pelena endej mes dy dashurive, të Hankos, nënës ti, me një ndikim absolut, dhe të Vasilikis, nusës të ti të re. Po kush ishte Vasilikia, dhe cili ishte pushteti saj real mbi vezirin? Kushtet e njohjes tyre janë bërë objekt studimesh, kundërthënëse në disa raste, por Aliu dashurua me të qysh në përballjen e parë. Me atë zjarë deshi deri në fund të jetës ti. Thuhet se ishte nga Filati, të tjerë studiues thonë se ishte vajza e një prifti ortodoks. Në vitin 1808, Vasilikia ju bashkua haremit të sundimtarit të Pelenas. Në atë në partë të martesës, para se të futej në shtratin bashkëshortor, Aliu i kërkoi të betohej para ti dhe të ndronte besimin fetar, pra të bëhej musliman. Përgjigje e saj e befasoi vezirin. Ali Pasha, ajo femër që s'është besnike ndaj Zotit s'mund jetë besnike ndaj burrit. Aliu e lat lirë dhe ja respektoi bindjet. Dashuria e Aliut për Vasilikin me kalimin e kohës forcohej dhe ndikimi i saj ishte bërë aq i madh si pushteti i Omfalis mbi Herakliu në legjendën e vjetër. Ai qëndronte me orë të tëra i shtrirë mbi gjunjt e saj, duke vështruar me merakun më të thellë. Aliu nuk qëndronte gjë tjetër, veçse të kishte një djalë me të, i cili të mishëronte bukurinë e saj dhe aftësitë e tij, dhe të rinte në front si pasardhës i plot fuqishëm dhe një mbret shumë i pashëm. Por duke parë se vitet po kalonin dhe ky djalë nuk po vinte, duke parë gjithashtu se bashkë me fuqinë e tij maskullore po shuheshin dhe po zhdukeshin edhe shpresat e tij për një fëmijë, mendoi të krijonte një lidhje të Vasilikis me nipin e tij Mehmetin, djalin e Veliut. Kishte një dëshirë të zjarrt të shkruan një prehistorianëve që të bënte fëmijë me Vasilikin, por nuk i arriti ta shihte të plotësuar këtë dëshirë dhe për të ndjente dëshpërim të thellë. Vërtetohet se ndoshta me nxitjen e tij Vasilikia krijoi kontakte me nipin e Aliut, Mehmetin, djalin e Veliut, por pa rezultat. Aliu bënte çdo sakrificë për ta bërë të lumtur atë. Organizonte lojra, shëtitje, ftonte muzikantët, lëvizës në saraje për argëtim. I kënaqur prej hijeshisë së Vasilikis, edhe i lumtur me dashurinë e tij, njerëzit pristin të tregohej më i butë në mënyrën se si qeveriste. Por, si çdo shohim poshtë, ashtu siç ndodhte me të gjitha veset dhe virtytet e tij, në këtë periudhë shpërtheu edhe ashpërsia. Ai zdonte ta humbiste as pushtetin, as Vasilikin. Por cili ka qenë roli Vasilikis në rënjen e pashajt të Pelenas, sigurisht edhe të pashalloku? Studiues të ndryshëm hamendësojnë se Vasilikia ka bashkunuar me Osmanët në mënyrë të fshehtë. Dhe duhet të besojmë se Aliu Dinaks pas ka kuptuar gjë, janë erësuar vërtet syt nga dashuria? Megjithatë, Aliu e ruante gruan e tij si një diamant të çmuar, aqsa në çastet e fundit të jetës, urdhroi Thanasvajën ta vriste Vasilikin, që ajo të mos binte në dorë të Osmanëve. Megjithatë, me vdekjen e Aliut, ata e burgosën në Konstantinopoli. Sultani spranoi ta bënte pjesë të haremit të tij. Më vonë u fal dhe u kthye në Greqi, e cila ndërkohë fitoi pavarësinë. Ju dorëzua e tëra dëshpërimit të pijeve alkoholike. Më 1830, shteti grek i dha Vasilikis një kull mesjetare, ku jetoi pjesën e mbetur të jetës saj, edhe 12 vite pas vdekjes së burrit. Faleminderit, ju ndëgjuam.